Bullpen oben. Die Hintermannschaft auseinandergezogen in der Mitte, die es können geben. Den bekannten Schritt schneller als Villarreal. Und vorne, Chabralin. Assalamu alaikum, kita mare pradenji. Pranaran amalarin vallahi te mutaf tüm ceviz kırın o ni cana vasa men ni cana ne kuşundam kesi o rom ani koma inşallah koştu olsun ma şüphet o Allah ne biçalolese sastipe kuşundam kesi ni koma biçaldam cestike. Wir haben Fotos bekommen, dass Muharrem Ahmeti im Koma ist. Wir wissen gar nichts von Muharrem Ahmeti. Inshallah wird er wieder gesund. Nein, Infarkt Saleh. Saleh Infarkt. Und Lal Nijanav Dissay Sahate in Jadere Nibolnica. Muharrem Ahmeti war im Krankenhaus vor ein paar Stunden. Da in Jadere Nibolnica. So Saleh Savic, o Allah ne canol. So si so nay, vallahi ne cana vavalam ci cungale dosta. So te va çaraftum ince. O infak tali çavuralin. Vallahi sem ci cungale dosta, paşo Allah. Amaro pralo sultano sa life, nego prekini sado le so life so sa ne canav. Janav so sali sa malalin pralalin inshallah o muaremi kabi chaloli so Allah le so sa stipe sar kai sa so sa so nai sa pa sho Allah ni janav ma karin manu telefoni volima tu mje di janav so si o problemi so si muareme sa ve cho Allah inshallah kabi chaloli so sa stipe le si snaga sar kai sa. Ich weiß nicht, was mit Muharrem Ahmeti los ist. Ich hoffe, der wird wieder gesund. Wofsi Amaro, Amari Legenda. Wofsi Juvdo, inshallah. Wallahi, Amen, Jesi, Chudo. Boot. Ashundem, Benny. Bruder, Ashundem. Nijanav Sosi, Komuaremi. Amalanin, Pralarin, Macherin, Buna. Inshallah, Amaro, Palsi, Juvdo. Nijanav sote va çaraftu mucu. Ne aşındım kesi nasvalo ani koma kesi. Dikhe mesti ki ke biçaldam anje kamal lestar. Kesi lesa butla çe. Biçaldam anje sti ki kesi ni bolnica. Vse maro pral amalalin çeren dova amare prelese. İnşallah ni naklo i dinyaya. Te naklo vallahi jao but. Amen jesi jao but pralalin. Çerap selami sayna rodosu kodu çolamin life ma vazdem buna vallahi çerendova çerendova bari amore mahmeti siyek pral yek amal yek butla ço amal amaro. Sargon, hast du Ladekabel hier für iPhone? Nein, nicht bereit. Es macht 16 Uhr extra. Ich komme gleich wieder. Er ist jetzt im Krankenhaus und Muharrem ist in die Bolnica. Cerem Havaliyam, Alalim, Pralalim. Inshallah, Allah gibi çalolli so sastipi, sarkay sa. Kanaka Jackie kemo dat, ti kasto si sonai. Veče 5 minuta nek sa volto men saber. Boda canol sıra mayla çi. Allahu Ekber.
Shana Niveza, Shkipino Vidil, Moda Janol Majla, Čekanaka Džavđi Resti, Semakimo Pralani Kafenava, Čeren Halali, Kajavči Kimo Dat, Dedikav Sosi Kajabuči, Bešena ni veza menca Maduron Škipino video te dikasto si kaj bučimo da džanol majla če Išalo najkanči Amare pralese more mesa Ma čaveno lajf Ovo nek nagradil tu men Malki na šuđareni. 2 minuta raka na se blesti. Milja je ne diče na mi. Ko diče na mi? Milja te šol si. Da. Mo to kaj ni džana so si buči. Ni džana va... Esselam aleikum. Ni džana vdari si tačno bre. Kemu lomu aremi čavarin ja vintu men manči ke te meru lomu ameti. Žaliv, ko bora hlije, bre. Žaliv neću da je, bre. Što? Moram ameti. Ja vim tu ben mađu čavani, ki te merovo malo. Ja vim tu ben mađu na telefon. Žali, ja da tirki. Ja vim tu ben mađu. Ako si tako... Čači? Karenma, sultan, terom balijajmo telefon. Sali, moram je dumili, džene sali kana salajv, ja. Ja, šajze. Učer ovo da tirki. Ja vim tu mađe biti, aman, mo to mađe da li si tačno dikta škurin ko tebe koni, da li si tačno... Škurin, niđanen u narodu, tato. A? Niđanen. A, šaži, kapiču, mađe. Lači oča vrosa, umarenica, lači oča vare. On je bio dobar, vi pevači, lači oča, vi manušta, lači oča, vi amalca, lači oča. Umarenica, Butla ću čago po išala, nije nalo dobre, išala nabre, čavari. A? Denis, čita, nije na klo, halja. Nije na klo? Infakt sali. O, debla, išala nabre, čerenice duva. Italija cikala, Italija, u Čavrosi. Ajde mu pravda. Učarti džalav adaptir mi. Na, nija vidi mađe mu pravda, halja kanči. Nija bilo kanči. Va, ja vito manče pare 10 minutora se ljem veš kej ke mu domo arima meti, se live sem, džane, ano telefone. Niđana, vaka dikava kana ka vačara veća vrenca katano live, ajmo pra, laj, čao. Ja. Čavalen, dičen čerem dova ke te merodo nano, te mu ton manče da li se stvarno ke mu domo arimi. Nek ja vil pe manče sultano, suki, tirom an telefon baljem, tirom a operni meči me ardu na atje. Në bolnicë. Ja. Denis! Një qitov ka farë e se mesora me, një di gjanaf këtë të qitov. E, muarem bre, e, muaremi bre, shkoj muaremi, e. Ka basu. Da, me shanim dhe ta. Me shanim dhe lëgu. Muaremi sa. Amal, po ishala një në dohti, me rëllë qavrale. Sa me si jam një tu me gjenike më pranë më lo. Ka me gjenive më në me bërë. A me lo, ke më pranë, a me lo ku bashko. Ja, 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 da ishala, me ave tërnosi, cine që vrej, cine në si romi, cine në si amal. Gatë e vnoti gjallë, na, bre, devla, bre. Në qarë, halë. Ja. Në të imi, a me qarë telefonin. Ja. Halo. Hanë, në. Va. Gjana, gjana, në, gjana, va. So? In fact, ali hala gjuvdosi. Hala që gjuvdosi? Në këtë resa para ata. Inshallah, bre, devla, bre, inshallah, bre.
Can daha mı kaldı lan? Dar în cealaltă cone a ței bolnița să-i cevalen. Motona mi ce scurin mă ce te geamă. Da, cu trei ce avem, o pral, da, încă și-mi bruda. O vei să stăm, pa. Ale, chem să ne-am. Ai, ceau, ai. Te le-au dat telefonul. Da, ce n-ai, bre, eu, e mare, bre. Ani, bolnița zice, ce simt să vă luăm? Ia, ce avem, ce avem, o live? Deci avem pe amici cu ni cu janul o broja, ne? Cu scuriu la ceas. De ce ta soții? Ce ta lisi? Ta în Albania si. Ha. În Albania si. 2000 de bani și gene de ce n-am. Ha. Sova ce are dicta, so scurin. O ferdi va cel că nimul la maro chavro. Va. Shala nimul lo. Jale să te cu ce vrei să mi dai cu tine. Mai jale de mare mai bun, o să am șoco, mama alta. Le să na kem bun tu ce. Mare mi e bio dobar. Inshallah Allah că tu ce dori să te pe de te la vre. Ce vare na cu nimul o ce cerem se dova că te mero nu na, nu te mera me. Cerem se dova, cerem se dova. Mare mi e bio dobar. Mare mi o se mir. Mare mi o se mir. Suki? Nu coverte ta? Cucu mai ai, Suki? Ai de deca? O jol? Paș pamete, da, și cine, da, și cine. Jubdosi, ce-am rănit. Acolo, sultanul, ți-i mânță, lăb, că te Suki? Live sam, live. Live, o shë dime peshin veci unë t'i balem. Ni ka vëlla në live, ka qana në live. Ajt? Barremi nuk është dek, barremi ka pos infrakt, është intensiv stacion ma herët këna full me to, është ma mirë. Ma mirë, a? Maneti gjanin. Në që sali infrakt e marime, a këna si cera majla që but, la që e si shqyr, Allah, alhamdurillah. E ku është në bolnicë ti, Suki? Shqipni, Shqipni. A, Shqipni është? Oh, devla bre, oh Allah bre, o domnul, inshallah biçare nu se sa tipe. Ja. Hadi në live, ne ka vëllë në live. Ne ka çero. Hin në live, Suki. Hin me në live. In deni çita live. Come in live, bruda. Hadi, hin. Ka vëllë ka çare në kamera. Ja. Vov janë më la çe. Shiçi, mirë të shtash u direkt. Shiçi, Allah elhamdulillah na çani an Albania ti vov. Ani Shqipnia ti na çani bolnica. Infraksale e ku sultanu të jam në buta që informacija, mashallah, elhamdurillah, ja, o barimi që jam që gjukdo. Se me kej lampa, mama? Do, jo, ja, rabbi Allah. Anin lampa, anin një lampa. Elhamdurillah, elhamdurillah. Që nëjë si ti në qokov që avro, me zheli vësar me të dite, muarim e dobar, muarim e që i lo, shpirë. Ava kërin e timi, vëqar shqip ka e një mullo, muarim e negosale infrakt, ava kërin. Pa qarë këna e cërë, këni mullo? Lëmrimi që ka folë qita, për Moremi s'ka kalu, ka patë veç herësim frak, po me talë në civilizacion, është shumë më mirë shtrak, më se bori marak. Po Ahmed Ahmeti është gjallë. Shqyqirë, Allah, alhamdurillah, alhamdurillah. Këna ka dodo për sultanu,
O Sultanu Kadullay. Sultan Hayol, ne kavalo Sultanu Şkuril kançı pendesi. Şkuriye, diçka, suki, şkuriye, şkuriye. Şkuriye, diçka, balyan. Tek kete naykuval prekute. Ha? Ne canay. Aşağı mete karaplik ya. Şeçir Allah, elhamdülillah, da ki infraksalde Ustidam že amaru pral elhamdulillah butla če si omarim znači nimlo šala karadila me no dol tako sultan vačanik škuril kanču sultan škuril ditička balem škru škru škritička ok škruje ditička balem ko si kala enko vačak momentalno najsam ja halo ja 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 suki škruje škruje ditička balem halo Nice mo chida kosantu kosantu anu vai dika karol neka shi mai bonde ka karen libero ek ek muk neklo mere mere kameden suki ha studio stefan neka kalos mai bonde ka chibeta ya mai bonde se scena live se collabora ma mi si buta salon pa si du bajo a star do segrom va va Speta, neka Karola me speta. Ja, mante ne kari. Ajde, ajde, ajde. Kosikova, Kosikova. Halo. Studio Štefan, Ha. Mokor neka šuneno narodu. Mecem bre, mecem, ko si? Ja. Ja, ja, Sultan? Ni primali kamera. Sultan, Vačan, nema di kamera an bruda. Pra ne kamerin, sultan. Mere kamerin, baljam. Pra ne, Vačan, nik ne. Eto. Eto. Eto, brad. Suki? Sarkut, či? Selam aleyhim. Aleyküm selam, baljam. Či šo puna ti memuaremin, Suki? Muaremi ka posh infrakt. Po? Edhe o konë infrakt i madhë, ka posë infrakt madhë. Po ka deshë Allah, alhamdulillah, e ka pështu për që ati infrakti, po ta është normal që është i lodhen, është i lodhen. I lodhen, ha? E ka lodhë, ajo. Dhe që nuk o deka i, ha? Jo, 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 alhamdulillah nuk është. Qavanin veç infraktalis, dhe që e konsultantë si lajtë, po pësi ami gjë anë Albania, o Maremi, Znači, vesali infrakt, a kana baru, infrakt sari mu tola maru prav, znači, bo buštilo, a kana momentalno osta i tu i flejt odavad. Ashtë, është një deziv, është një deziv, është ja marë alo, në alizat është të marë infuzia, që e kanë rëgruat atë doktor që ka pas nevojt. është ma mirë, është ma fort, më shëpon e marak, elhamdurillah. Na, një balem, danë këshen, suki, danë këshen, valaj e kena dash kret, suki, pasha djali, bre. Unë du marimin. Unë du marimin si bashkën tem, si dinisin tem, pasha djallin, suki. Marimi është shumë djalli mirë, shoku i mirë është, kontari i mirë, unë legenda, marimi është shumë djalli i mirë, qish me foli që di, unë du marimi shumë, suki, e du marimi. Alhamdulillah që është gjallë, bëni dua për ta, minimu Allah. Qeren të vama, qevalin, qeren të vama e marimese të ushtonë, Inshallah, kam përqarë do të tërdi së sastipe, të kam ola më gjë për punre, të ishtu ko mikrofoni, këtë do mutit, të ti pabaron të në svetë. Qavarin, gjerem dova, bete, gjerem dova, amari bari me shqip. Ja. Por shqip... Lasni, bërë doa për Muharremin, Muharremi ka nëvoj për me bërë doa lutje për të lutje për Zotin, me alecu Allah dhim, me alecu Allah shtresin, ma shpet më qumë komët veta me shku të familjeve, të fmijeve. Elhamdulillah që është alon mesin tonë. Amen, ja rabe, amen, suki. Ako, ajdi, e selam aleikum, qavarit, ako që kanë që nevo, amen pare këta, anë okuvate, danke që në të mendër këtë republika, ke në të rinësin të mendë, amari mare mesin. Da që, kova, ke një të rinësin të mendë, amen gjana, ke një kamende, po të men kamende, bu, të mare me shtar, mile gjenese, amë në lajë. Panç, mile gjenese, amë në lajë. Da që, kondi, kamode, mare me. E mare me ka mërë në cjelo të vetë. Suki, ajde, mërë, danke shenë, oke?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm selam. Çavalın selamun aleyküm. Kocan ol yani kavula mensani kamera. Kosi mori mesa şesirenca tata. Ani şipni ha? Baba. Şipni o dikuş me muaremin. Çi os dikuş hene life an kamer bitte. Deni çita life. Çi o dikuş en şipni atı en bolnit. Ya. Ne şükür Allah elhamdülillah elhamdülillah elhamdülillah. Sağ ol Allah'a tamir sağ ol. Ya dolci baro dek o dol bi çalo sa tata dol bi çalo ket provime la çimata jungalimata sa katar Allah ya bol elhamdülillah. Çavani golese aracentomen aracentomen sa stipe o sa stipe si kre. Dove nami jana vento me jana yamata ola ma dove yakat. Poi dove già na ve khle pelente pe pe colo ben. La du trinchon sa. La vo si cho sa sti pe. Sansa sto crete buciaca ben. Cho sa sti pe. Ne chone ne a te. Ja. Ni camera. O Gemal ni calo geni camera tata. Cho si u Gemal si? Ni cavolo Gemal geni camera. Haide ne a dicta dicta maru prado. Chone mare prale ne a te ni camera. Va. Chone solo ani camera. Va charlenza, va charlenza, va charlenza. Haide ecco. Çona mare prale ne ate ne kabul. Botila tanma live sem, live sem. Bakan mı postle haydi. Ya yeah. Gaş ne kabulci ana live amenta. Ya. Yeah. Ne şükür Allah, şükür inşallah kat çe dom mayla çe tate vaçara leza, tate do vov live amenta. Se junay vallahi ik maremi ke te na çol ke dinaya. O maremi trubia ta vola menda kana kal dy kurçete dano show te putaro show. Te putaro show ya. Çita muarem o Gemal Gashi trubia ta vena no show. Dik sara voli buçi. Na inshallah kavol. Kavol ta ka jila bol. Kavol ta ka pabarolo show. Ta ka pabarolo show. Çi sara voli buçi. Ay ya. Oh Allah şükür ke sila çet. Çavalin çelendi se dova, ke temero do nano, ke temero do mameti, çelendi se dova. So se muarimi si je klačo čaro, muarimi naj kej hunar dakanika. Muarimi je doba dečko, muarimi još šumi. Ne škipino video, te džate dika, ko se ni bolnica. Ko što sem bolnica, vačar šip, ne gdje nam je ni kamera, te dika je muarimi, da li si lače. Sar vačar opet šip. Špendoni video, špendoni video. Vačar be te mi, Kuzhë Shqipnit që tërshë Mahometi në spital, ljullutën që përdan një vidën që me ditë sa më minë që është puna marë Mahometit. Ju farin dire që më bolnit. Edhe kuzhë spital në lemronin të Denisi live, në ena live të pritë fjallimin e juve me ditë që ka që s'ka. Se si mi ko gjanë mirë, po të me ditë që ka që s'ka, ta mund vërtetën. Farin dire. Ja. O sultano në qero në javil peso ki lamro atje në Shqipni baljen do të ndikush live, dhe në qita live. Do të marim pak ma shumë informacion që është me memuarimin. Estağfurullah, subhanallah. Në shi shi qirë, da kënara di sajlim cëra, smiru sajlim cëra. Ke o sultano pëndamë që ke la qesi, na që le sale baro infra. Bacaro, Ergin, Studi Enes, Ergin, ja vintu me gjiko ne ati ne kavola menca no live. A šta? Ja. Bacar Shqip, yes. Kosi lesa një bolnica, ne javil pa me gjë obavezno. Kush në spital të Mare Mameti, ju lutëm, në athini të Denisi live, pjo presëm. Ja. Ako da qin informacija ke djamino o sultanu, da që dhe sale infrakt, a mare prale Mare Mete baro infrakt sale, që te peles të kufar aparata, në që vëvëse momental në anë Albania, dhe që alë anaru do djanë drejt, të të posë në istararin u që mu se radi. U maremi si që valin majla që, elhamdurillah, a kana vidhem gjë informacija këtëra maru prallë o sultano, vëvëse momental në anë Albania, në që anë Shqipni, o kërin nga një bolnica, cili kufar aparata peles të sali baro infra. Ama, shqyqyr, elhamdurillah, që dilo tëra majla që. Pra, muaremi,
shok e vllazni, është shumë më mirë e ka pas një infrakt i madh. E kena marrë një informacion për e marim është që tash më mirë. Mosë më rëzitni, marim është shumë mirë. Okej, okay, tata ka qabat zero live, ta ka dika ka jabila ka lamë vesha me në karisa e sultanoca. Mosë më rëzitni, marim është shumë mirë. Selam aleikum, tani një apet, ka shumë namë në pane. Ajde, të vale. Ma më rëzotë. Ha? Ni në klo, na, na, la qëtë, që o sultanu cilë veza, o sultanu cilë veza anë Shqipnia, që rëmë lafi kolena rëdosa, kosi lesa, anë i bolnica, o marimi si la qëtë, ali sari bud baro infra, baro infra, sari, të shku ma në që për shumë e bre, të rëdosi vo bre, të rëdosi vo, sara bilide si për qëtë, kosi në bonë cënit, për qëtë, në kamera bre, kosi lesa, koringa, ja, kushu me marimin, atë janë Shqipni, në bolnit, bitte, hini, deni, qita live, në kamer, e me marë ma shumë informacion. Sheva qarolla, me në cavo? Në ashtë jetë, vë qërë, tata, nëjë, vë që akëna në njësën koma, ja. Hini, në kamera, që me ditë që ka është me muarimin vajta, bitte, këna me pritë të një 5 minuta, okej? Okay? Ja, ja. E, muarim bre, muarim bre, na inshallah dolë si baro. Qerim dova, qavali, qerim dova, qerim dova, muarim eci, muarim i si amaru prav, muarim i si amaru i do, amaru shpirtu si muarim i, vallaj. Ja, unë e du muarim i shumë. Video të gjallë gjenë i bolnica. Ja. Këtë ro mandi? Ako si koni o mandi, shaj, gjallë lo mandi, vëfësi në Albania të në. Mandi që je lajt, bete, interesuat shpak për muarimin në bolnit që ka është puna e me nalamru bete, mande. Ja. Dija, dali diqona me bo. Po me nga gjeri si lesa pënin. Ha? E muarim eso, sva ishtu në kom, muarim lajt, lele. Ha? I duj sa hata pënin. Co? Pa ka bolu muarim, ma na mu ka la ku habet në qëtërin. Shaj ka bo, shaj ka bo. Dari shaj qap ka një ka, pa një kamera. Najtu mandi, anë kanë? Na, të di kamë kose këte, ko pinjarolli. Najtë kamë, ko pinjarolli në gjënavë. Ha. La që, ako, elhamdurila, do bisa dam një informacija këtë rëzultano, La që danë të shënë cukë i o barinë që të rëmajdo që... Qëtëri e mandi, qëtëri Andrej, ashtë të kamë në kavolo mandi. Shkipinu video gjinë në Albani në gjallë, të dika kosi kajtë... Gjerem tajri në video në gjallë gjinë anë Albania këtë dika këtë qabro kërin lende, anë i bolnica këtë lame vesh tashtë në imarimeca së si buqi. O besim zahaj në kavolo, vovë gjënëllë moshtë të kanë që. Besim, a i den ti të shka baliam? A komu të da kaba këja buqi? O sultano, tata, da në lëma. Ja. Ashtë të kaj salu besimi. Besim për në shkuril kanë që besim. Shkurje të shka, beso, shkurje të shka. Që më betë marru në tyje. E qërën dova, dhe që sërva qërën. Qërën dova, qëvanin bete, qërën dova, sa të mëre e vladonen që, sa të mëre pranen që, këtë të mërë dhe mamet. Qërën dova, muaremi si, muaremi, qëvanin. O maremi na e të gëllo. Legenda. Maremi si la që këtë në që, dashë rëmen që, dashë është ka dhe anë që, maremi bio këtë në që. Eko o besimi, hajde. Besim vesh pak. Hajde. Ashtë të dhe kësë që më besimi. Ha. E, kanë ka vëllë besimi. Hajde. Shë e gjallon kanë që vëllë. Shë e dhe kanë që vesh vëllë. Besim për lejë kamera. Mere kamerim, beso. O, në hatë në ka shumë gjarol dhe 2 minutë në trinë, ka qaj në atesi kamera. Ok. Beso, mere kamerin, Baliam. Va qarë shqipë në këllë kamera. Besim, për në kamerin, nëse ka mundësi se për të presë. Hadi, hadi. Aleku, besim. Esselam aleku, esselam aleku, besim. Më kosta i, rënë, rënë. Rënë, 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 rënë. Po, na gabete ma gjupje bëjmë panikjo, nuk o një spital po, e si frako.
Vjerë hetë kënë frakë po, se nesër është të dhondri janë të Bajrami nga nëve, është ka isa i shoferi ti së majhë, ka i dhe në të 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 po shkon direkt në spital, ta si qënë në spital, i në direkt pjatë një. Amo është pakë në rizik është. E shqipë, e shqipë, e shqipë, e shqipë, e shqipë, e shqipë, Infrastructure. O, ne atin e shkuril kanqi. Shkuril kanqi, sine. Shkuril kanqi. Më dali se këte. Nëtë, okej. Shqyqir, ako, elhamdurila, dhe që informaciona vidi ekstra ndarë Albania, dhe që ku besimi një lembe vesh bashkëta që, ali majdha që dhamë vesh e sultano. O sultano, sova qëron, ku vasi, amin. Në që që sali infrakt, o muarimi një mullo, në që sali infrakt, ano, gjungari pesa, dosta, valla. Ali infrakt sali, në kore star, ku vajnë, hamdurila, po ka dika maj vonë cëra, këtëru jek, duj me pali, ka dap cëra live. Salam aleikum. Salam sile. Përse me përvo shëndema e sultanës, e anglad jek të hato, me të islamit të ka odma, të jo i talim ko sultanim, për nafë sartë, mas e kiritu më pralë fenol në kanë që gova, veç që të e pesa Ronardo, sa dhe infra. Me biza molivove pralë, sa kalen pralim, mate qon pitme, mate qerengia, se cilin dhe i purisi, da cilin puro, romni, qave, të dina spavo Ronardo, bezvezi. Normal, hamdurila, jeshti infrakt një zdoqin kanë që gova. So qongi, ja, bezbëzë, këtar pish, po shoro, kja në ardo. Dika e së më me, pe ulicë, tal dinaresi. Në nësë të në më të të në që të që qësë? Ani koma ti, së në në spati për paru infrakt. Infrakt, hamdurila. A ke mdo, mi mdo. Amin, mopra. Vallaj ka qera, dova vi amin dhe, inshallah, tjere kja. Bravo, qërë. Allah e se so, amaro pral një qërë blok hanë që lesë në. Inshallah, palim ka i rilë pa me gjë maro pral. Amin, ja. Amin, ja, rëbë. Vallaj, Allah e se. Ma se kiri të më pral të ujë. Oke, oke, për të ujë. Tu është Arsan? Da qeqë, da qeqë, ma tu? Mudar dhe ama, vëllohë. Da, po, gjema, sa bardose, mo më prakë. Gjana, sa bardose, sa bardose, me. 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 Gjana, ja me nda mangale, ma ropë altu. Arak, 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 gjema, arak, tu më prakë. Arak, tu da më prakë. Arak, tu, ej, vëllohë, ma prakë. Ej, vëllohë, ma prakë. Kaj.
Okej, çavali di. Si koni ke si lesën i bonë se në kja vimpe ako najta çavatat. Va, në kja vimpe ko deni qita life, si jam i qifi ki të interesi jam i tashno, a mare mare me se son si lesën. E mare me me qalivni. Dari ku ha do nara do, dari na, dari ku mare me qalivni, ma du kama mu i dhonë ku mare me se. Ish libet ish muki, ish libet ish maj bruda. Aj, selam aleikum, publiko, qeren dova bete, qeren nëse dova. Su mare me qaqeci, ani bolnica. Esselamu aleykum. O Allah'ı tutun inşallah. Amin. Tekrar kayın. Evet. Selamu aleykum. Kosiko, akosiko ni kamerasa te dolu. Dhe një herë një informacion, kush është e Muharremi në spital, ju lutëm, lënë të Denisi për ju presëm, se pëtë me ditë vërtetën që është Muharremi. A është tamon me ersin frakë në spital që është, a ka ndru jetë, a është shumë a mirë, po dina shumë me ditë. Ka shumë gjara me këdujtë për presëm, edhe pa ku ju lutëm, lëmërën të Denisi për presëm. Kush në spital të Mare Mameti, lëmërën të nërë për presëm sa më shpejtë. Ja. Subhanallah. Ako, hajde i selam alemku. Inshallah o dollë këto menjë që sa s'ti pe ba hajrit i bëqallu. Pra shokim dhe zni. Allah, inshallah, me u që u shnetin alës gutim. O, s'po di me folëshim shulli gëtë. E selam alekum, ka shuna me palë. Ako si kanë që nevo me dhavë, anë lajtë të kamë të haptëm në që katëro marim. Qeren dova, inshallah. Qeren dova, qeren dova. Ja, rabbe, inshallah, do këtë bëqallu lë të sa s'ti pe të tavo o marimi. Pepe Purre, Ampisnaga, Sarkeza, Inshallah, uvi ku mikrofoni të dul murti, të kurti në muqon ku mikrofoni andarova. Amin, ja Rabbi. E selam aleikum. Ciao, ciao, vale. Ko si e la, ko si e koni pashalesti, ka gjanen informacijën i bëqaren i kamera. Ko si ka va, Aziz? Ha. Ja vinto me ku Denis, ako si kanë që ja vinto me qavallin, oke? Ajde, qavallin, selam aleikum, ajde qavallin. Ako si kanë që majla që onda men ka da pale, ajde? A men ka që ka mu tatu me gjithu si ka tërë muarimi krejt. Dari gjanë o babushi kanë që ja moro pralë. O babushi, znaqë, o pevaci. Ashtë të kajstë o babushi. Më një gjanë o tata. Si lile o në Hamburg si o tife që vre gjanën tata. Ja. Majla që të sultanu ke gjanu kunina? Va hata të? Ja. Ja, ku sultanu gjanu kred. Recep. Biçali kamera, babush. Dhe që malarin pravali, amin lan veshkej o... Gjevdet Isaku. Dik vedat qurja një kamera, amin ca vedat? O vedati gjanu kred. Ha. Qësë jo menë sa një kamerat, o babushë si. Ha. E selam aleikum, babushë. Ha, nea, kurina. Aleikum, selam o plo. Tarsan babushë, qavis, ari, familje. Elhamdulillah, shukur, ya Allah. Shukur, mutar, shukur, elhamdulillah. Shukur, o telefonu. Ha, ha, nake. Dena, gjanet, kanë që katru maremi beruat, kësë ke dena shundan kanë që? O narodo... Së dhashtë të shajtë e kërën lafi, amaro prall në borsali lahari, në që në nële se të pene këtu ko nështo, svaku nështë shajtë nështu të desini pe, ali o naro do këna kërën lafë se ko kërën pe lafi, në ne sërsova kërën, a znaqë informacija, i ka zamolina saj prallenda ma të kërën e safki informacija, neko të kërën dova maru prall në borsali lari, të kërën e kdova maru. Tamam, dova, dova, tako je, brate. A verë, në ne nishto znači, në ne nishto, koj safko, sarso informacije nekoj so dela bez veze. Ka zamolina saj prallen ma të kërën, ofsa sto mo prall të qita isto su i klovea, so të va kërën. Ali në ne nishto... Me dhe qalibni. Me dhe zhalivne, su të marimi si e shla qoqa po, prime, zhaliv të vitu, vituqet e që do kanë që me vituqet rova. Su të sa si da që jam are amal, sa su sa muzikantora, sa su sa bevaqa, me kam aftomen, me zhaliv të men. Prime, të që do ma që kanë që një karove ma që tua, basar një karove ma që tua. Tu janë më prall, qita, me bari lumo zë të mende më prall. U muaremi bariluzu amende sarqhavoro, na që amende penjarajle sarqhavoro, anglamendine gilavi sar me anglo tute njështu gilavavo, më prav. Znaqi, amende normalno
aminiam prala normalno je ke kese ka dukala men samo ne morate shuna e ke narodo samo so mangala to volari interesatno ko Facebook a kataro kotar ali e ke amaro prala na brusali lo amen ka kirale se dova inshallah inshallah dova dova chavali dova iko si ko jano ko si les denam ko si les o menager si les shune denis shun mamo khal Hajde. Šunte, šunte kako. Znači, na ne, nisavi nešto buti normalno, na borsali loari amaro pral, na svali loari amaro pral. Ali na ne, nešto te pene, akana su morate kjera lafi, na ne opasno. Tako, še če bo pral, a mi cijami čevi, ke te džana, ta su njek informacija, da li mu do, da li ni mu do. A što, nekako ja. Čarog, džepteti? Na. Čepte, čepte. Ko si sa vođe, ti si? Ko si kovači? Ok, tu babuš kako, ov sa stoke, da nam je sam live, te di ka? Ja. Ođe, gde ti si le so, što Vovka da tu me informacija? Ha. Prenulam ću nejati, te di ka ođe, gde ti si le sa ne bolnica? O menadžeri le so? Ajde, ukres ti kamera. Selam aleikum, babuš, dan kušem, brudar. Ajde, čao. Ajde. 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 Hadi inşallah Vovka motolam jakana taşto kançı katır Muharrem. Kostika ve Erdoğan. Erdoğan. Kostiti kamera burada bir çalamcı kamera. Hasta meti çaraf katı tu slobodi. Kosti lesa ne dena meli kamera. Cevdet sat İsaku. Kara kavdı ne şkuril kançı o Cevdet İsaku. Şkuruyor dişka balayam. Şkuruyor ti Cevdet. Da oram but narodu şkurin. Çeren halali dedi ka. De Vovka dola men la çin informacija kana katru maremi. Te Vov cil le su menadžeri. Ja. Sakra si je komplet info. O Ergini vaçal amaru pravda. O Ergini mađeri amaru. Okey. Selam Ergini. Cevdet kamera. Cevdet dedi ka vremene şkuril kançı. Şkuril dişka ti. Kana rakale. Cevdet. Cevdet şkuril dişka balayam. Erem İbrahimi. Soçuka. Çutele çavre ama regret ano live. Kat. E kule cevdete ama naştite dikale. Ha. Cevdet, şkruye dişka baleyem, şkruye. Okey, aşta somacol Yulia Bikova. Yulia. Vojanul kançı. İyi, haydi. Panç tepaş temin. Çita. Esselamu aleyküm. Selamu aleyküm Mopral. Aleyküm selam. Sarsiyan. Şukar Mopral Ali. Akavaso dikava imerova fakate. Kona mangode marime. Kona mangode marime. Kreti dinya. Amen. Ya. Amen mangaya tu men sare çita. O tu. Dankuşen. Dankuşen. Ti prodic oven sa ste Mopral. Ti celo familia. Ey vallaha. Samo shajte pëna me shundem, e mi javisajlem gjiku menageri, o Sultani Valter Gjamanca, u pravu të në Gjamajli, në ne shukar të odma u Manusha basho rating, Facebook të keren, në ne shukar më pral, amens jam pevaqa, so svakonesti gjilab dam, svakonesti s'poshtu i sardam, tu qita o Gjamajli, o Muaremi, sa mare kolege, o mensa ste, Tako je. Odevelte ja. Rakoltumen au prodrom. Odevelte deltumen sastipemo pravo. Sa resijame sikiracija.
sa rejtë si jamen probleme, shaj në ne tuk e shukar, ali odma të pëne mullo në ne shukar më pra. O sa shoromo, o sa, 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 sa men kralas jam, o muaremi, ari në sineles ke shukar, ali o menageri pënel da ko baterje të anu, gjene. Isha Allah, o devel araklali, sare mangali, sare si jam, so pënel për zhelinavles, ke sana e shukar ko zhivot. Amen, ja rabi, amen. Ali ma të kerenu narodo, amen sarengi gilab gjam, amen sarengi respekti da. Në ne shukar odma të pënen mullo, ko bor pëva që ven meren, ko droma së vazhë të pënen më prallë. Tamam. İnşallah o del tümensas tipe saren. Danku şimdi penasunma. E publika na nekrivo. E publika sar lie veş sapin o prekova. Sar lie veş ka tane amala o marimi mudo marimi mudo marimi mudo. Dali ti ta. I me di klem od master jama na çu panika i me mo pral. O pa maro pral. Ja. Ja mi peva kodi ka bodi marimi ja Julia. Maremi si amaru ilo, amari dusha, këti me rëmë amin. Maremi të në shukar manush, maremi të në... Ek manush amender, qita, ofsa sto mu pral di kavarove, du. Pozdravin të cëllo familia, pozdravin së sëse. O gjemani amaru pralo sultani, ja veselim kë sultani. Sa shukar, ishë alo del të del të mesas tipe, shëll bresh anglete zhvini. Amin, qërën dova, publiko, qërën dova, aman, amare mare me cë. Selam aleikum, Julia, ka shunamin, mi pëndan të shenë. Pozra, më prallë. Hajtë, qau, qau. Hajtë, Julia. Alla, shumë ili gjeneli qenë, mërë, Allahu Ekber. Kova që dhe këti lesë... Sofi, Marino, va dhe... Vama, në shtiti ka vla që komentara. Dobro. Ako si, Sofi, ma qarë bugarski, një gjana bugarski. Sofi, sestra... Sofi, daj pishin eshto, da ti dam kamera. Sofi, pishin eshto, ke te dapti kamera, tu mi pen. Kosta, kava ik shkuj sa dhe kësi lesa vre... Ko? Tënë së gjana? Ashtë, o gjëvdeti, jekë gjëvdeti sa menca këte, sa lesa një bolnica, ako shaj të manglen të dena me një kamera. Shkipino video gjiko menageri, dhe që menageri në shkërila menca. Sa sa lesu Allah ve kalesu menageri të? Ashtë gjëvdeti këva? Gjëvdet, gjëvdet, ja. O gjëvdeti ka doa me majla që informacion. Kor, Big Bam style, kësi ka va vofësi pënda lesa, a kësi lesa maza e bintu me qavuralit. Niza e bintu nara do tata, ti kësi dhele kamera. A kësi koni greshke i kalabri, naj problemi. Ja, nështi ti zhe bilpi ka te koni, ka te naj zhe bantio. Ja. Ko Aziz. Ja. Dobro, që valim një informacija që jemi, në që butla që, në që maremi tash, në sa kësa but, në svalo, në që vëmni më lo, elhamdurile, shqyqyre Allah, në që marim ameti që jemi gjithëra anë aparata, sale gjithik në infrak e aparati që arende amen gjë gjuvdo. Golese zamoliv e publika që rend dova, fit marim ameti, që rende se dova. O Ernimi Ibrahimi në këvull gjenu lajë, Ernim, a jenë live t'i baljem që jenë live, jepi kamera. Sova qëllkova, Denis, me ti mërë dërgoni kamerën jem në spital. Hë, hajde, deli kuja. Ashtë të kësi këva, Ali Ahmeti. Deli kamera. Në në sopral këva. E këja të lesi familja shaj. Ali Ahmeti, di? Muarim Ahmeti, Ali Ahmeti, ja. Shes ke amal, lego këtë ka. Ke meren, jem në spital të... Ha? Me kushirin tim në spital. Ka këtë qavu. Ha?
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Akini veç 2 minuta. Okey padre. Okey padre. Şunale zor. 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 2 minuta pina na. 2 minuta ka karola men. 2 minuta. Kadi kaj more me inshallah. Shkipino video. Shkipino video qavale. A kana shreqa kadi kaj more me. Se kova qavro pëndam që za 2 minuta ka karola men. Ja. Ha? De se kakoso, ha? Ka qeso qavo. De se kakoso qavo, se ja. De more, more, more. Anglo di qombre sa me shlipe kish more me, ha, bre. Sara vedere se buccia. Muore, muore, me. Ah, ci dai tanto bre. Ja. Kovacharol, Kovacharol, ko si lesa ni kamera. Ha. 6000 lojte ku për cu, alhamdulillah. Okay. Te si në Krankenhaus. O besimi va qohet bonësi. Në që një bonica, a me gjanake që një bonica. A me qevi të dikali, ke si gjuvdo. A me qevi të dikali, ari si gjuvdo, amaru pral, u marimi. Ako si gjuvdo, alhamdulillah, shavarin qeren dova, mari marimese. Se le si da kena momentano ku far aparata. Kena me nalu telefoni, qavali, në tricemeni. Osi kamera në do kamera. Ja. Shov millet e tri shov gjene, ja. O që deti, te e vipa me gjekena kuva qavru ke penda za 2 minuta ka shugjera lele, te di ka vopso ka dola me informacion original ka tërë mare mameti. Ishala ka dola me ke laqin informacija. O qita. Ha? Sa të në si kerima, u pra me shalibri, me këti mërë me mamet. E mare me shalibri, po vopsi, mërë, pral bre. Diko si amenca të si kone në bonca laqe. Ja? Ako si kone në bonca. Vaqar biship, aman. Ko se në bonca në bicharina më gjë kamera nesa. Kushit mare në spital ljudë më nje, qërë në kamerën për jo presën. Morzomen lese. Se do mërzit shumë për marrëmin bashkë me Çitën me Denisin, kush e marrëmin në spital, ne ta pranon kamerën të na thirrën. Ja. Kla ka sugjera ku ne ke penda çere dova bre vallahi gjonaj bre. Dova, dova, dova i dova si glavno. Dok bajë. Ja. Çere dova çavalin. Rahmeti belezde. Amin Allah. Amin ya Rabbi. Sabri çıtam. Dankşim burada, dankşim. Lesu pralsi. Ali Ahmeti si lesu pral. Ali Ahmeti ya. Baba kubak esa amin sa. Okey. Kaşu caralik 2 minutura. Da. Ali hemen kamer baliyem. Ali Ahmeti de. Ali Ahmeti ya. Ok, ka shugjara, ama në prale e Alia. Ali Ahmeti si leso pral. Dobro. Vov si lesa një bolnica. Bravo. A e ta kanak ka të bisara original informacion. Shqipino video, që valin të teradila me nishallu Allahi, ama në prale se mare mese. Amen, ja rabbe. Amen, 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 ja rabbe. Qeren dova, qeren dova. O dol të bicharulli të sastipe, inshallah. O dol të bicharulli ku kam bipe, leso, të taona me gjë muaremi, sarke sasa, so, ama në pral. Mokje i shlibit ish me mbrota. Ma atë më qëmë, dile. Ti si legende, mokje. Sabri zna që vi e familia që vaqar shqip sabër për familjen e muaremit. Sabër për familjen e muaremit. Mos e mërzitni. Allah është e madhë. Allah ka me aqurë. Atë shnetën, a petë muaremi, ka më konë në këmë, edhe ka me kapë qatë mikrofone me kënu. 100 vjetë, isha Allah. Amen, ja Rabbe. Efta mili, si e mili. Ja. Amin, amin, isha Allah. Amen, ja Rabbe. Qenem dova, qavarin, qenem dova. Muaremi, najsa ka e. Gatë, muaremi, si e bariz vezde, i këbaro. Mare gjilenca, barilota, ta. Ja. Ashon, vaqar, shqip,
emaremeso pral koseni bolnitsa nek yavil pamije open das ali muharemi ali muharemi ali ameti na pod presum familia emaremi de kakarena me lebron pod presum kamer ko jolle se familia nek chon ne amet san ola ko muharemi no spital i lutun athini sa ma shvetan kamer pio presum ja okay Open damage 2 minut ka ja vil pamije tate dolame no original informacion katero muharemi Sosi e Muharremesa. Ja. Po ju presum, ali, bete. Čerendova, čavale, Čerendova. Vova li Nemačka najni bolnica, vovse ne Albanija. Ne Albanija cijel bolnica, va vam to damođu o Sultanu. Ka šo ošte na Albaniji, te Muharremi, čon kamer. Ja. No hospital kusho me muaremen. Shok o da familia o da ata menagera te muaremet. Jepni kameren edhe hini mrena e menadon informacion qisho është muarema me ti. Amin. Amin. Amin, ja rabbe. Vlazdim shala, kuskava. Mă tot pare o mare mică se Ia, ano, ce că informația ce vale se de cava de atent de Andrei Bun. Ligia nesta se buchina. O mare mi sam ce tara nasvaldo. Da ce am ndam a bishke mulo sta e fudlata di lajdema. Ia, o mare mi sam ce momentan ani shipnia ani bolnica ce de cufar aparata no dosta de ciclo infrac da le baroc na ligia nam ni dem vesh e sultanul la ce. Ja, i ciclo infrasale, ali sile de se aparato kova opcioni bolnica, ali amet mangate jana tašno, kone andari bolnica kotar, te šajte dena mi njek intervju, va čote motona mi dje, sam će dilo omuarem ameti. Bete, de kuš atjen šipni, kuš ošt, en spital, me muaremen, deni čita lajf, merni kameren, ele jepni dička informacion, čiš u bo muarem ameti. O bo mami ajo, sekret dynjaja po presim pe muarem ameti. Ne čon amare prale, Gjevdet Isaku. Ja. Ne ka vol vofsi lesan i bolnca, ama ni dol të shkuril. Ja. Gjevdet Isaku? Ne hinen kamer. Hinen kamer. Ano live, ne čolle no live. Hinen live, ti, Gjevdet. Demi qita live. Gjevdet Isaku. E pa vofsi, qalabli se? Në shtjera kabli. Ha. Më mërë të shkuril diko. Akso. Shkurini se të me qavalin o Gjevdet Isaku, ne glodhi kamera amenda, ta të gjana i dik informacija so si e mbuare mesa. Oke, amalani pralani, gjana ko vazna që o Ali Ahmeti si e qavru e shë oso, ne se ne problem. Sar Ali Ahmeti? I qavru ke sa live, zemse da is. Ako? Ne se. Sova Qulkava, përshëndetje, shoku im nuk na leho, johet, kontaktojme sante në spital faljet e mija. Një të rëmalte veç këndë në bëndë, se që vërmarë që një mu qende të mu qëllë hëndi. A, sova, një mu qende anë i bëndë, ta? Aha, ja. Ako, në ka vëllë makaro menagjeri të si, la që kanaj të qëva. Ja. Çerendova, Çerendova, çavalin, Çerendova, amare pralese mare mese. Inshallah do ka biçalo li sos sa TP, ta tu stolam jamare maremi, ta te pabaro cel Evropa, sa ke pabardala, amaro shoko, amaro pral. Ja. Ne ta me ka dikha vicera ka bisha, ta te sugjara ku menaxhere aku ja vil pe ku menaxheri leso, o Gjevdeti, Vos dan dit dit ronan tan ponca puntata. Von ket ko te beshen. Delisi o imeri amaro pral. Imer ka etazi ni ka vol gjano laj. Vol si le kontakt lesa. Lenca vol gjano ka la buqata. Ni gjano. A ku timo ku maro ku se imer. Kjo of u shkuril tu që o Gjevdet Isaku stalno. U shkuril tu që Denis dik e komentara. Ni dikav ke shkullam i që. Ni dikav ke shkurila. Me no top ket ke dikav.
لسو الله كتير دوبي كتير. امرا احمدي اقصي امرا احمدي سيلي سوبرال نكابولا من سانو لايف امرا احمدي هنن لا بنسن كوشيب امرا احمدي اقصي لسي فاميليا كوني امرا احمدي سيتي فاميليا مواريب احمدي سي سبيتال نسكين انفرماسيون نالي امرون تدريسي لايف يلوتن يا بله ما مازه بین تو من تو بودا. OK نهیسه. امید که سوچارا اکالی چپ دتی نکافیو پامی جانو تلفنی. تا کدولام این دیکلا چی اطلاعاتیه که تو ماریمی ایشالا کدولام این لاتی اطلاعاتیه که ما امارو ماریم استیلو پی پونره. ایشالا تا امید که دا پاره لایف تا کامو تاتو میچه که تنچه اونی اروپا اونی بالکان. OK. السلام علیکم. چپ دتی سال. نهی بوب تاتا. Нека ще дарим 2 минута да ти дикава на месенджа. Мате дурон. Я. 2 минута ра. 2 минута ра. Бешена на лайф ма дурон. Бешенко те, Рене, ня 2 минута. Значи нешто и сердам џевдет. Ја. Ама рупрало менеџери лесо. Најменеџери лесо пралци во лесо мораци. Или не требале менеџери. Дели камера џевдет и саку. Џевдет и саку. Дели камера де? Па не ти капке шкурил. Не шкурил канчи. Шкуретичка ти џевдет. Шкуретичка балиан. Чиме тморуме ти е. Чиме ти чи е ти. Ти кабле ше сила вера лава на Фейсбук. Царце ли са лав чаванен пученде? Шкурин то менко те лайф и коментарам. Царце джепте те со лайф. Камеке те джаната те дари камера. Нашли те добиле. А? Нашли добиле. Чевдети саку, чевдети саку, не шкурил. Шкурит тишка ти, чевдет, шкурит. Ти чале ни камер. Чи мет диту не мет мор, е мет читан камер. Чудо е. Како те чевдети саку, дали ше тера кабли. Nai bre, nai. Kanal sibli samal možda ni čena. E nai, ako nai sali samal pa je pegal, isto kova kova primo. Vi i Julija, vi oko da kent kene sa če amal. Omandi sile sa ni bolnica vačarin. Omandi? Omandi? Čon li so alavka te omandi neka vol džena laj, te si amaro pral omandi, ka čali le ani kamera. Vov džena umada če. Мате дурон јак 2 минута рака кара джико манди. Команди. Ма дурон дуро лајп ка кара джико манди. Рине лајп ка на метирте манди ня 2 минута. Рине лајп. Ај чарек минуту шавало. Ај чарек мад мајки е куви. Omandi sa lajf, penen. Hmm. U Džafiri već ovo. Mandi hip, unka mer, balijem. Sve mene su broj. De ani kamera, mandi. Ani kamera de. Da ti mu tam iđe, kad romare mi su soci leca. O
o Cevdet İshak Uşkuril ama menna şiddet dikha. Simo kuçkala bre. Tabi Uşkuril ama menni naşte din kalis ola. E so se gavre ni cana. Çiçekti emin o Cevdet. Çiçekti emin çate in life. Cevdet İshak. Cevdet İshak va ama şamen ni dikha kuva. Ya. Kosili se familia Nelchon Andre. Kosili se ni bolnica. Madurun andar olayf. Beşen Andre akanamika karabji komandi te dikasu si buçi. A kap komandi to. Madurun andar olayf. Нащях тази сели со телефоници безет. Пони, молима тук, че. Пено ломандите шуджара е кцара. Окей. Акана кава ломанди, акана кава доламен ломанди, оригинал информацион. Du minutora, shkipino video. Shkipino video, chavale. Shkipino video. Inshallah si so mala che. Inshallah kashuna ke la choveste. Oh, Maria Roma, si, peso presto. Dimulo moremi, pralali. Negusalek, infak. Ani aparata si e aparata in charini jivdo. Yeah. Dacă am avut magate la țara mai la ce informațion dedicat să o ție amare pralestar. Cerem dova, chavale, cerem dova. Ibrahimi. Ernim, schreib was, Bruder, damit wir dich in die Kamera reinholen, bis Mandy kommt. Mandy ist angeblich bei denen im Krankenhaus. Ernim, schruf dich ka. Şevçeti leste çavral mazı bintumen aman. Cevdet İshak'u Neşkurila mence kançı o Cevdet İshak'u of sen maddesa sana lan. Ya. Ya. Kulisi duru onlar da istiyor. Moment dedi kap dali bir çaldan mence kamera o Cevdet İshak'u Madrun andar olayf dedi kamera dali vofsiya mensa. Sakin klav katar mıyım? Need a couple of nice chance. Oim Brumanai, Vovsi Isoni Albani. Neyse tata okey. Amerika dubi yek informasyon. Mate duron. Baba ne düşün ki camen ano messenger tero da la che. Mate duron onar. Okey. Beşer ani veza. Mate duron.